kryesues i kuvendit, i respektuar i kryeminist, kabinet qeveritar, të respektuar kolegë deputet, qytetar të respektuar. Programi qeveris të cilin sot e kemi paranesh është një program ambicioz dhe gjithëplëshiz, i pregaditur dhe shtjelluar për mes shtyllave kryesore të cilat sigurojnë një zhvillim të qëndrushëm ekonomik. Shtyllat kryesore në cilat mbështetet programi qeveris janë të zbërthyra mjaftushum rreth punëve dhe veprime që do të ndërmiren për të arritur objektivat e parashtrura për një zhvillim, duke filluar nga politikat fiskale, përmisimi mjedisit biznesor, për krahen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme e deri te një arsim dhe shëndetësi moderne. Gjatë analizës këtij programi qeveritar, është vërtet që mundemi të vim deri te përfundimet se i mungon aspekti numerik i dhënave. Mirë po, pavarësisht kësaj, punët dhe detyrat janë mirë të shtjellura, të cilat mbështeten me aktivitete kryesore që qeveria do të ndërmarrë me qëllim të rritjes së mirëqenies së qytetarëve të saj në të gjitha segmentet. Plani i implementimit është një segment tjetër me rëndësi brenda programit qeverisë, përmes të cilit jepen sqarime rreth periudhave kohore brenda të cilave do të kryhen këto aktivitete. Të nderuar kolegë deputet, për të qenë sa më racional në fjalimin tim, u do të ndalësha vetëm në disa objektive të qeverisës, siç është çështja e përshkallëzimit të TVSH-s, e cila do të jetë e ndryshme për mallrat ndryshme. Ky veprim nga ana e qeverisë do të jetë më rëndësi për qytetarët tanë, sepse do të krijojë mundësi e lirimit nga TVSH-a për mallrat bazike, të cilat drejt për të drejtit do të ndikojnë në rritjen e mirëqenies së qytetarit tanë, si dhe në zbutjen e nivelit të varfërisë. Pushimin nga taksa për ndërmarrjet të cilat do të krijojnë vende të reja pune për një periudhë kohore do të jetë i mbështetur për këto veçantëri të këtyre ndërmarrjeve. Lehtësirat për investimet nga bashkëdhëtarët tanë nga diaspora do të jetë një tjetër veprim i rëndësishëm i kësaj qeverie në mënyrë që këtyre të ju krijojnë lehtësira dhe sigurim për investimet e tyre këtu, të cilat do të krijojnë vende të tjera të reja pune dhe një pjesë e këtyre bashkëdhëtarëve do t'ju krijoheshin edhe mundësi kthimi në vendlindje. Rritja e fondit për subvencionin në bujqësi është një tjetër element i rëndësishëm i këtij programi qeverisë, kur kihet parasysh fakti se Kosova ka kushte vëlitshme klimatike dhe pedologjike për zhvillimin e kësaj dege ekonomike, si shtyllë e rëndësishme zhvillimit ekonomik të Kosovës, si dhe si degë e cila më së shpejti gjeneron vende pune për të rinjë tanë. Një element tjetër me rëndësi në këtë program është dhe formimi i një universiteti bujqësor, që do të jetë një shtyse më teme zhvillimit të kësaj dege, duke nxjerrë kuadrat në lojshme për një bujqësi bashkore, e cila do të mundëson të sigurimin një bazë ushqimore të qëndrushme për popullatin tanë. Në sferën e arsimit, brenda këtij programi qeveris, inkurajojnë hapat e rëndësishëm që të ndërmerren në drejtim të rishikimit të kornizës së kurrikulës Kosovës me qëllim të arritjes së pretendimeve për një arsim më cilësor. Kurrikula që është duke u pletuar, jemi të vetëdijshëm se ka shumë të meta, prandaj kërkohet që në të ardhmen ajo të rishikohet me sy kritik në mënyrë se sistemi arsimor në Kosovë të dalë nga një eksperiment i një pasnishëm që nga pas lufta që e mbërë në ta. Të respektuar kolegë deputet, një tjetër element i rëndësishëm i programit qeverisë është hapja paraleleve parashkollore, niveli 5-6-vjeçar, në gjitha shkollat në Kosovë, e cila do tjetë një ndihmës e madhe drejt para përgatitje se fëmive për filimin e arsimit filor. Funksionalizimi shërbime u profesional në për shkolla, si që është mjeku, pedagogu, psikologu, punëtori social, e kështu me radhë, do të ishin të mirë se ardhura në për shkolla tona në mënyrë që nxënësit tanë të ju letësot kontroli shëndetit dhe probleme tjera me cilat balavaqon në shkolla tona. Sigurisht që këto tri të parat janë elemente shumë të rëndësishme, ndërsa për punëtori social këtë të fundit, do më thonë, është mirë që më ndohet, por besoj që në qofë se do të arrim të realizojmë të tri të parat, besoj që do të jenë të mjaftushme për këtë fazë të kësaj periudhe qeverise. Ndërkaq, kur flasim për 100 ditëshin e qeverisës Mustafa, mund të konkludojmë që nëse themi që dita e mirë shifet mëngjes, mund të vinë përfundimet që brenda kësaj periudhe, kjo qeverisje ka bërë disa hapa dhe punë inkurajuese pozitive për kundër vështërsive të cilat e kanë përcjellë që nga fillimi i marrjes së detyrës së saj. Vlen të cekëm ndryshimi dhe përshkallëzimi i vlerës së TVSH-s për mallrat e ndryshme, ligjin mbi ndërmarrjen publike dhe tërheqjen
në nënshkrimi marveshe bilaterale me shtetet të ndryshme dhe Kosovës, falja borgjeve të vetra dhe nënkuarimi biznesëve për të paguar pagesat e mbetura të borgjeve, marveshe për huamarje me kushtet e voleshme e kështu me radhë. Dhe, për fund, themi se ky program qeveris, që sot ju ka dhënë në duar deputetve të zgjedhur, e kanë për obligim të studiojnë mirë dhe të analizojnë në mënyrë që në të ardhmen e kësaj qeverisje të përcjellin realizimin e tij në periudha periodike, me qëllim që qeveria të implementoj në praktik më të mirë, në të mirë të qytetarëve të saj. Ju falënderit. Falënderit.